Po tutna. A thua jam plak që po gëzona për si sene. Tada! Prej qësaj pasqyrës teme, ku unë e lyna, se kjo ka vendin në dhomën tonë të fjetjes. Alga, hajde night time. No! Vendos 100% sot veç me qitë në dhomën e vet. Këtë pjesë nuk ja xhirova se besoj që është e bajatshme. E për shumë me ja pas qitë lujnat që qëto, i zhvrejt kështu prej dere. Lopë më duket prej Bajramit, i koja 20 dit. Taram. Shkaku që kena me rregullu dhomën e Algës. Dhe përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it, mirë se vini edhe me një video të une. Dhe kena një video pak ma ndryshe, shkaku që kena me rregullu dhomën e Algës, ja kom premtu vetit që gjatë kur nxehet koha, Alga ka me flet në dhomë të vet. Edhe me ju thënë drejtën për këtë banesë që a dhoma e Algës, edhe që nuk ja kom rregullu hala, e kom pas favorite deri deri nuk e di nashta para një muje tash si e shoh e mbylli derën e sh, bashko ki qësaj dhome plus unë e kom ndru banesën qaq mu ka ba dushman që nuk di se qysh me jau spjegu. Arsyeja është që ka shumë sene mrena, është shumë tollovin. Na jena sot këtu që atë tollovin me rregullu. Numër një që kena me bo është që krejt gjanat kena me hek prej dhome. Shka ki që du me ja ndru krejtve vendin, do gjana ka mi hek, ka me ja shti krevatin mrena, shpresoj që sot ose nesër eventualisht, më mungon vetëm një sen më duket, ose dy, nuk e di, për me ja kompletu dhomën e Algës. Me thënë drejtën, pak po tutna, me lënë vetë me flet, edhe amo e di që jam normal vonë, amo thjesht diqysh, nuk e di që me ja spjegu. Um, nona mrena meje o tu kajt, edhe që tash i bën tre, tri vjet, diqysh, këto gjana nona tjera i mësojnë ma përpara fëmijt, ama mu Alga nuk mu ka ratu prej se ja kom nal qumshtin, shpesh herë qohet natën kanë pa lidhje, tash mos, mos masi ja kom hek pelenat edhe natën, e ka atë ndjenjen që duhet me shku në banjë dhe që atëherë po duhet me mu qu. Uh, plani jem është me ja lon kamerën në dhomë, me ja lon derën pak qelt edhe me ja lëshu krevatin. Po, by the way, nuk kam ja ble njerë krevatin e ri, po kam qef hala në qëta me lan, nuk kam arsye njëherë për njëherë me ble të ri se as nuk kam beb tjetër, për shembull me marrë unë qëta me përdor, apo kuptoni, kështu që një, një herë për një herë ka me me që ky, ama besoj që ka me ja ble naja shumë, shumë të mirë edhe praktik, se e ka meritu. Intereson edhe përvojat e juja se që ju kanë kalu nata e parë kur ka fletë fëmija në dhomën e vetë. E tash hajde t'ja kallzoj llugën e Zotit. Tham tollovin, mendoj për qëtë dhomë. Um, qa që më ka bo dushman nuk e moj në mend se kur e kom rregullu edhe peshini që ka shumë dollapa që se pa lidhje nuk di as vetë se çka më thonë Shumë ato më shku nerva, ama hajde, jena këtu sot për me hek këtë llugë. Njëherë t'i hekim krejt gjanat jashtë. Para se t'ja nisim me hek gjanat prej dhome, t'i ngajna rolletnat, të arsye du shumë këtë dhomë, se ka shumë drit. Taram. Eh, masi që i heka krejt gjanat e vogla, tash na kanë met vetëm këto komodët, tash ka janë dallop të vogël. Um, po edhe harrova me ju thonë që tepin kam me hek me qu me la, i kom ra tepër pishman që nuk e kom qu për bajram, kur i kom qu edhe tjerat. Shka me po. Me ditë se kam ja nis, amo besoj, prej qësaj pasqyrës teme, ku unë e lyna, se kjo ka vendin në dhomën tonë të fjetjes, Po unë nuk kom dasht me ba guzhëm shkaku i krevatit Algës, po flejti Alga sot këto, apo jo s'ka lidhje, pasqyra jeme ka me nejt në dhomën teme. Uh, besoj edhe që kjo komoda e madhe, që të voglën ka me ja lon Algës, për shnolla, për çorapa e si sene edhe zen vend ma pak, se është dhoma kogja e vogël. Hajde ta hekim një herë qëtë pasqyrën. E tash është radha e tepit. Dhe tash, masi veç, apo një që po është, në fakt nuk e di, a nihet prej mikrofonit. Uh, masi veç jena në këtë dhomë, uh, t'ja lajna dritaret, nuk i kom la më duket prej bajramit. I ka jam 20 ditë. E tash, masi mu ka tjerë podi, me plan e kam këtë dallopin e Algës, me kthy aty ku kanë këtë qoshin, shkaku që O kam duket që qëto krejt dritën o tu e zonë, ose tash më ra nërmend që muj me qitë edhe në qatë qosh që aty, vetëm me kthy kështu nëse më kuptoni. Nuk e di. Kam shumë plane, ama nuk është që e kam në ja caktu. Me thonë, e, qështu kam e bo. Me thonë, është në qëtë qosh, Pe provoj me qitë në qatë qosh që aty, e këtë qoshin qëto me ja lon Algës e, me lujna, se kur të hinë dhomë, të qysh në qatë qosh që e bën llugën nuk duket aq, e për shembull me ja pas qitë lujnat që qëto, i zhvrejt kështu prej dere. Këtu ku ke dallopi, kam plan me ja qitë krevatin, shkaku që kur qohet nëse qohet sidomos në fillim prej gjumit, e ka derën qëto, edhe sheh dritën për mos më tut apo diçka. Nuk po di tash çka me bo më më shumë. Po e mend që qëto në qosh mas dallopave, me ja lon lojnat, edhe mas një kohe kam ja ble kështu një tavolinë të vogël për me vizatu e qësi sene. Nashta e kisha lon qëto. Nuk e di, seriozisht pak meta. Tash pak tripin për ma prish që tepia. Një pak, po pak si shumë. Edhe diçka nuk jam e sigurt për që dallapa me lanë qëto ajo. E tash besoj që që kjo pjesë nuk ju intereson derisa t'ja renditi qëto lujna, edhe t'ja gjuj ato lujna që i ka prish, që nuk mundet më me lujt me to, se shumë, kogja shumë ju kanë mledhë. Edhe besoj që që kjo pjesë nuk ju intereson, kështu që njemi pas pak. A few moments later. Ok, kena mrri deri në ma qëfar gjysë, ma pak se gjysën e rrugës, edhe dhoma o ka doket veç që qështu, lojnat ja pastrova me shka lun, me shka s'lun, ja kom hjek, vetëm nuk e di, me apo dhomën e algës, a kishë mendu që kam qika djalë, nuk di se çka me thonë seriozisht, edhe qëto që po ja blejna senat për qika, nuk po lun me to, që kjarë ka qika. Nejse. Qëto ja lash dekorimet e sajna, edhe deri sa ta rregulloj korridorin, për momentin nuk jam të mujt kur me bo në këtë dhomë, kështu që ta rregulloj një herë që ta t'i qes senat ku veç e kum paramenu, që në kanë këtë dhomë, edhe tani vazhdojmë. Bele jam tu me, tu menu uh, këtë komodën me a qitë të kryet e algës, edhe gjatë natës nështë me alo një dritë një herë për në fillim, tash sa flen me dritë nuk e di, se unë mësu krejt në terë me flecione. Po, mendoj që janë një javë, javën e parë, ka me konë pak zor, po mësohemi bashkë. Next day. Hello njerëz të dashur, mu më ka rënë mend mas një jave me vazhdu dhomën e algës. Krejto kam doket që në trunin tem pak a shumë jam të e e, vetëm tuja e, qitë ditën pak ma nej, pak ma nej, vetëm për mos me nis alo me flejt vetën se nuk e di që po dhimë diçka. Anyways, uh, tepia më ka ardhur nashtë para 2-3 ditë, nuk e nuk jam e sigurt. Edhe ta qesim tepien edhe kena me i rregullu dallopët, da, dallopët, pak me i largu teshat e, e dimrit, ato pak ma të holla me qitë këni ma përpara, edhe plus këto fijokat këto, shka i përket uh, çorapave, nuk e di, këtë me për floke si sene. Kështu që hajde ta bojna. Këtë pjesë nuk ja xhirova se besoj që është e bajatshme. Kështu që ja palova teshat, ato teshat peshini mrapa janë trosha, peshini, edhe vetëm këto janë pak ma të holla bash për pranverë. Fustanat, këto jaknët e trasha ja hjeka, qëto janë teshat që nëna eme zakonisht e ka, pse s'janë me i ble teshat ekstreme të mëdhaja. Edhe këto që shto janë të e trendin e vet, qëto janë të verës, këto janë shtratit, kapelat edhe këto duhet me i hek, edhe jaknët për këtë kohë. E tash kena me i hek, opa, që këto gjanat e mija që janë, Dhe më thonë bashkë kena punë kështu që t'ja nisimi. Dhe hello njerëz që edhe ditë jena kthy prej Kosove edhe unë tash 100% kom vendos Algën me qitë në dhomën e vet edhe bashkë ku jena ndal në pjesën e fundit në fakt ky video po vazhdohet mas një muji po s'kam çka me bo aty edhe kena me vazhdu Kena me ja pru krevatin. Uh, hala e ka krevatin e vet edhe nuk kam plan njëherë me ja ndru. Di arsyen pse, ama thjesht s'po du e, me ble naj krevat ma të madh me ma nxon uh, krejt dhomën, masi që krejt senet veç i kom qitë prej dhome. Edhe pak e kam azor sot është vikend, vendosa me provu Uh, bash sot, për me qitë Algën në dhomë të vet me flit, ta shoh uh, gjumin e ditës, se qysh pe bën. Apo tutët, apo çohet, nuk e di, domethanë krejt gjana du me i zoomu edhe du me i dit se qysh po ndodhin edhe qysh po sillet Alga në krevatin që tash nuk e ka ma atë trasën, a qysh me thonë tash nuk e di edhe që ata qysh ka me ja bo. Edhe me thonë drejtën këtë video jam tu e bo tash pa përgatitje, edhe sot kena vetëm krevatin me ja shti se mo nuk o kam pritet jo për 4 dit, 5 dit, në fakt sot është i 11 për 5 dit Alga i bën 3 vjet edhe nuk du mo, sidomos që është vera, nuk du mo me, me shty ma, ma tutje, vendos 100% sot veç me qitë në dhomën e vet, edhe nuk ka me përfundu këtë videon vetëm që ka me shti krevatin, Du me bo edhe shumë dekorime për dhomën e saj, na me pas pak ma interesant tani kni. Po, në fund fundit, ta shohimi se qysh po del edhe krejt o kam duket që që kjo soba po është ma e flatshme se soba tjera që nashti pak ka me m'bro problem dimrit, ama masi që e ka klimën këtu direkt prej hodnikit, koridorit, uh, muj me ja lon edhe dhomën derën çelt gjatë dimrit. Hajde tash ta ngrejmë krevatin edhe t'ja ndreqim, edhe në fakt kena me ja lshu krejt, krejt në tokë. Alga! Alga, hadi night night! No! Alga! Hadi night night! Hadi oğlum. Oh, oğlum hadi. Night night. Kush më ka rrit? Kush më ka bërë qike modhe? Ta myti ki. Ta myti ki, qikin teme. Kush më ka rrit? Kush më ka bërë qike mole? Krevatin e pat, edhe më duket që ishte i pëlqy Algës. Tash kam plan um, këtë pjesën nalt që ka shumë rroqe, ato janë uh, përgatitjet për ditëlindjen e Algës, domethonë balonat e qësi sene, edhe këto foto. Unë fotot kisha pas qef me ja nu këto përmi krevat, si dekorim, ama qysh duket, ta msheli se për, për maja. Ja, mrapa nuk janë kurgjo hiç, vetëm janë vetëm e, janë dekorimet e Algës, kështu që hajde qëto t'i hekja dhe kam plan një kuti me lojnat Algës me qitë përmi edhe më duket që ngjyrat kanë mu kombinu kogja. E ma se kamera nuk më bani punë shkak i videove të pushimit që hala nuk i kem, kom editu edhe që hala nuk i kom qitë në telefon bile. T'ja u kallzoj shka bona mas kamerës, e, shka përfundova krejt edhe shka së të më pëlqy hiq. Hajde t'ja u kallzoj. Dhe me është nalt e qita këtë korpen me lojna, amo që qëto lojna që ja shtova qëto, nuk më pëlqen. By the way, t'ja kallzoj edhe qëto ja qita flutrën që kam e bajt për ditëlindje. T'ja u kallzoj edhe dallapën e algushit. Um, këto teshat nalt janë vetëm verore. Um, fra Amerika, edhe këto krejt poshtë janë për dimër. Nëse këto janë shtratet, edhe besom në ja kom dalu krejt me ble tesha algës për ditëlindje. Kështu që njerë për njerë duket qështu dallape. Uh, këtu vetëm shka e shtova këtë korpën me krana, me kësisane për fluk, shkoki që këtu poshtë i ka shnollat. Ja, e keni pa veç këtë rënim, kështu që njëjtë i ka apet vetëm që para se ja kom nisë këti video sa janë 100 herë i kom pastru, i kom renit. Tani, këtu i qita lojnat minimum shka i pat. Bile bile jam të bo men edhe qëta me ja, e, këta me ja hek krejt se me thonë drejtën edhe që kjo kam pengon ama apet kjo karrika po më vyn më ngjas kur po ja ndreqi flukt unë e pula në krevat e kjo në karrik edhe lojnat minimum shka lun me to ja kom lon sen shka e kom bo gjatë gjatë plan është këtë sanën në ma mrapa dere me janë gjithë krejt çantat se qika tash u rritë normal edhe pa çantë nuk del prej shtëpie. Na është keni mujt me pa edhe në Instagram, vetëm që disa çanta duhet me alo ka gja mirë. Shkoki që veç o të i përdor, e, që ta e ka, që çantë më duket e ka ma të rejën edhe ma cute ever, ama nuk e di se pse asajna s'pi pëlqen. Um, tani këtu ja kom qitë këtë korpën këto që mendova me a ble edhe një korp që që si edhe mi qitë dyjat që të nalt amo tani um, që ta të madhe nuk isha pas ku me nëshu u duh tani këtu me nëshu e nuk po du me zonë vend shumë në këtë dhomë edhe njerë për njerë le të rënë që aty tani e këshuhim krevatin veç ja keni pa vetëm shka ja qita këtë korpën uh, njerë mendova këtë korpën me lanë uh, që qëto ku janë qëto lojnat pak ma po më do këtë gishte amo thash hajt një herë deri sa të mësot me flet uh, Inshallah nuk vjen prej krevatit që ta e kam mas shumë të uh, tut edhe normal mendoj që qëto uh, nalt më duket edhe qëto ka Qofse jo, dikon qëto ka asi për me shti në rrym, me anu kamerën aty nalt, për më mujtën e me këshyrë krejt që ka bën gjatë natës ditës, kur të flen, po menoj, mos po bjen apo diçka. I vetmi sen që kam ka met me shtin këtë dhomë është ai kerri kuq që cilin jam të e menu me a qitë krejt e, në tavan se shumë vend o ka zan edhe tash e janë ndreqa algës dhomën shumë sa dhe i kom hek prej dhome kështu që anej shpjen e kam llug edhe kam plan kismet hala shumë dekorime shumë Na është e bili edhe këtë komodën me lojna kam plan me able ata të madhen t'Ikes që krejt i kanë. Foto, gjithashtu kam qef me janë gjitë në ashtë këto për mi krevat, tri foto, se janë bashkë për Algushin. Këto foto unë, nëse ju kujtohet, i kom bo para se ka lindë Alga. Që kisha kur t'ja bëj dhomën, po nuk e kisha ditë që për shembull e kom pas banesët kërsh shkrujt në banese. Tara, dhe më thënë, kaft, pinki, kjo është dhe me ke Algushi, tara, këta dy janë të njëjtë, vetëm Algushi janë në mes, edhe kjo foto më pak ma e madhe, kështu që mendoj që qëto tri me i qit. Në është bile kam plan edhe në naj naj, nuk e di që thuhet polic, këtu nalt, me a qit e, disa dekorime apo për shembull këtu për me përgatit. Edhe gjithashtu kom pas plan tash nuk e di a është ide e mirë, masi që njerëzit e mi nuk po dinë çka me i ble algës, kom mendu me i thonë uh, atë karrikën edhe tavolinën e Ikes që është e bardhë dhe nëse më duket ka edhe me ngjyra, me e ble edhe me qitë që qëto se tash i alga i bën 4 vjet, edhe veç numrat shkruajnë i din edhe ka qef me ngjyru sa ne këthej. Kështu që nuk e di a është ide e mirë a jo, po edhe këta uh, trakën nuk e di në është e laj qëto. Nashti e qes në dhomë teme, masi mu ka liru dhoma prej tën këtij krevatit. Një për një herë le të jetë kaq për meje, unë gjithqysh kam e vazhdu këtë këtë video, më duket ky video është ma i gjati ever që e kum bo. Amo, anyways, njihemi një ditë tjetër. Dhe një shok ashtu harru për pak. Roletnat. Ajde t'ja ngjesim edhe qëto se pak këto kjo s'un flen. Ok, kamerën një herë për një herë ja lash këtu. Edhe t'i shimi dritat, pe shihni sa të rrosh tamam për me mujtë Algushi me flet. Që s'jam tu pas qef me lënë Algën në dhomë të vetë, diqysh që u bën, një në ban është prej prillit, tash gati gushti, jo. Unë tu ja rregullu dhomën, t'ja u kallzoj shpejt e shpejt çka i bleva për dhomë, edhe tani e rregullojmë bashk. Uh, Njëherë ja bleva këtë ledën, dritën, nashti me ja qitë përmi krevat, mi ba dritë gjatë natës, se e kom mësu me flet me dritë. Një korp, për mi shti lojnat, e kam edhe një. Dhe e këto janë vetëm dekorime, domethënë asgjë tjetër. Tani një polic me ngjit dikon, nuk e di ku ka me ngjit, edhe një kësi e mura, nashti qëto i mura ose për jahje tash dimrit, tash dimrit, e kur vjen dimri, ose për çanta, se ka qika shumë çanta. Edhe ja kum marrë që që t'jastek, moti e kum këshyrë në Jumbo, po i shit, e që kjo ekstrem ka pëlqy, kështu që e gjeta në Sinsay. Kunota. Tani ja bleva një parë tesha uh, për shtrat Algushit, si të bardha të kafta, se kam plan që ashtu me ja bo dhomën, vetëm uh, shpia që ja ka ble Albani për ditëlindje, pak po ma prish vibe-in, se është pak si pink, po çka ka me bo tash. Kështu që tash tim qëta me la shpejt e shpejt, janë 20 minuta. Tani, po, by the way, bleva një pegëll të re. Um, ja bleva një qëta, për me ja shti ato kurdelet, se uh, qa që shumë ka kurdele, jam pishman që s'e mora edhe një, uh, qa që shumë ka kurdele, ajo fiju ka më më zërë po ju qilet. Qëtë lampë, shumë i ka mara kafshët, veç vetë e dini. Kështu që qëta edhe një pegëll të re e bleva. Duna me jau kallzu. A thua jam plak që po gëzona për si sene. Tadam! Pegla vjetër u kon tefal. E, tefal, a se di që shtuhet. Edhe mu ka prish prej uh, gurit ujit që i kum qitë ujë çeshmës, normal. Edhe tash i kom ble tri. Opa! Tri shishe vetëm për mos me më prish kjo pegla e re. Shkojna t'ja shtina Algës që të teshat uh, mi lo edhe tani ta provojna peglën nëse qëta s'ka me xhiru, amo kena me ja rregullu dhomën Algushit. Qëta kom pa në TikTok, domethonë e marrim një lepak asë që nuk i bën dëm as kësajna as zitit. Edhe, mrapa, ku i ka këto birat. Është e keni pa, po po ju kallzoj për ata që s'e kanë pa. E marrim një laps, e vizatojna ku e ka birën. Në dy anët, a ka mirë. Ja. Edhe tash Nëse qëto poshtë i njëra nëse nuk pata ma shumë lepak. E tash në bazë të të dy birave, e shpojmë zitin edhe e ngjesim qëta. Kush nuk e ka ditë, se ju që kini ditë, lumi jo për veti. Edhe by the way që të komodën prapë e ktheva qëto, nuk e di nësë më pyetën sa. Ja dy tri sene janë ka mungujnë, ama ma merr menja që sot të shkoj i ble, se krejt qëto shë kom gjithë një kam zbritje, kështu që më bëjmë pa tjetër. Këtë po m'doket që për fund më kanë met vetëm teshat e shtratit. Për herë të parë jam tu ble tesha të shtratit në Sinsay edhe u befasova kur e pash um, që janë me gume për fmi. Një unë e gjithmonë gjithmonë e maj uh, për mos me lshu ujin, e tjetra normal për shtrat. Mendoj që dhoma është gati me ja u kallzu, i vetëm sen çka kisha shtu edhe ma merr menja që kam e shtu janë perdet, se tepër keq po duket pa perde, po banesa huj, you know, edhe një veç se qysh është. Kështu që t'ja kthej kamerën edhe t'ja u kallzoj krejt komplet se qysh po duket. Atëherë, si të him mrena, e kena krevatin e Algushit, veç kur ta shihni ju këtë video Alga i ka nashta 2-3 javë që të flinë në qëtë krevat. Uh, po me dhe në dhomë të vetë, dritën, flutrën, uh, unë nuk e di pse jam në fakt ja u kallzu krejt komplet, kurse hala sene kam me ble, po e vazhdojmë videon, po ajo që po më intereson është reagimi i Algës. Flutrën i ka që flutrat e dini veç edhe vetë. Qëto foto unë ja kum bo kur më konë është ja 5-6 muj shtatzon, nuk jam e sigurt. Edhe gjithmonë më kanë metë shkaki që Alga nuk ka pas kurrë dhomë të vet. Domethonë kështu. Tani, ata shka kam plan sonte me ble, janë se njëjtë pa që se, vetëm uh, Ray, Clouds, Clouds, as për di as vetë si që shmi thonë, kam plan ja dy me ja qitë për mi uh, këtë shtëpin, me bo bash real feeling si, si shtëpi. Um, këto gjanat këto, ja kom lanë Domethonë për flok shka ja përdori, edhe këto janë për flok, qëta nuk po ja hapi, se lug janë kam e, me i pastru. Nalt i ka topat, edhe do lujnë, më duket që nuk lunë gati hiq me to. E që kjo qoshi është qoshi jem favorit, definitivisht. Kjo macë nuk e kesh në ngjyrën e bardhë, për ngjyra, ngjyra, ngjyrat për i ndrojke. Kështu që tepër cute po duket. Amon me këtë video du me o lanë reagimin e Algushit. Uh, e na gjithë qysh kena me vazhdu hala me përgatit dhomën. Later that day. Aha! A po thot wow? A, peshe. Në shu. A, bukur. A, bukur. Shka kjo këto? Arushi. Shka kjo? Arushi. Ju arushi, sa? Aha. A flutra? E kja këto? Qëre moqa vogël, Alga? Jo. Jo, pa ke moqa, oho, moqa vogël. O, bukur. Me qyre lamin. A po të pëlqen? Alga, kjo? Qa kjo? Lule kaka. Lule? O, lule që kemi. Hajt ulu, shtrinjë ta. Ulu. Qa është? Qa është? The next day. Blerjen e fundit e përfundova për dhomën e Algës, ma merr mendja që mo kurgjo nuk ka me ble, përveç nëse vendosi seriozisht me në perdet në qysh me apo për që të në rollet nave, nuk e di. I shkon tepër ma mirë, edhe diçka shka po mi vran ekstrem syt është uh, nuk e pas në një vod. Shka po mi vran ekstrem syt është qaj të, qaja të pi që e kam. Tepër ma cute, ma për fëmi është do kënaj të pina është i rrumbullake. Amo po bëj me nëse na nxejmë me klima, edhe nuk është ashtu ekstrem, ekstrem, ekstrem nxejt në banesë. Kështu që po ma merr mendja që është me alon që ta. E di që është dok ma cute ajo të pija rrumbullake të jë, ama nuk e di. Një po e lënë që ato. Që ato dyja vetëm kanë metë se këto sa në tjera ma kom vendos mos me ble asgjë. Rastisht ja gjeta këtë um, jastek, është uh, ka gja ma i vogël, ama s'ka lidhje, mu mi, uh, do të mi kombinu ngjyrat me kon. Që me thonë se edhe të kaft ka, edhe ngjyrë pink në dhomë, e keni pa. Edhe ata dje që ju thash është clouds për mi shtëpi, do këtë ma merr mendja ma interesant, ma cute, ma, ma, ma për fëmi. Edhe dy i kom ble, se shtëpia kogja e madhe. Kështu që tash të përshkojna me i ngjit, edhe tani ma nuk jena me bo absolutisht kurgjo në dhomë, me që ju tregova. Um, unë jam të mendu që e kom përfundu dhomën. Ja kthej kamerën me ju kallëzu se çka kom bo krejta, edhe si qysh duket. Në fund, një herë një video të shkurt ja uloj edhe në natën se qysh duket masi ka shumë lampa. Atëherë, ku e ka krevatin? Duket kështu. Uh, fotot e saj na veç dje ja kom spjegu në mramje është jeni me lampa se qysh uh, duket shumë, po ma prishin që kjo që nuk kam perde, po s'kam qa me bo. Uh, dy jastekja që ta në tokë si mini fotele. Um, tani kjo është shtëpia këto edhe e pa që janë gjitha, kini me pa në mramje si qysh duket. Uh, këtu i ka lujnat edhe seriozisht nuk ndodh gati asnjëherë me i hek krejt lujnat jashtë ose me bo rrëmuj në dhomë gati shumicën e kohës. Dhoma vetë rrin pastër, uh, makina kerri që kombinohet me shtëpinë. Edhe ky qoshi, beauty qoshi, unë e pi tham, që i rrinë ke gjonat për flok, edhe nëse arka vetë kaca që shto me thonë. Edhe këtu nalt i ka lujnat që nuk i përdor dallopin, vetëm i veti është. Edhe ky qoshi, ekstrem shumë më pëlqen në fund se qysh duli. Edhe nashti që që të korpën, kisha me qitë edhe këtu mas dere, se këtu e ka një lampë. Okej, nuk po duket keq edhe kështu. E këtë lampën është lampë e natës, nuk është që bën shumë dritë. E, ma shumë po bojnë këto trijat, se vetëm kja. Këta vetëm ja lojnë natën kallt për çdo rast mos më tut masi veç ato flet vetën. Që tara. Edhe një herë një look komplet. Bash po më intereson mendimi juj, a po ju pëlqen dhoma e Algushit edhe ja ka vlejt me nejt 4 muj uh, tu e rregullu, tu bo plane se shka me bo tek. Edhe po, mu ekstrem shumë po më pëlqen. Mezi po pres me pa dhe mendimet e juj e na shihemi shumë shpejt me në video tjetër. Bye bye.